Në korrekt të vitit 2023 e kemi mbajtur një anketë me 1500 ekonomi familjare për me e pa deri çfarë mase inflacioni ka ndiku në ekonomitë në mirëqenjen ekonomike të qytetarëve të Kosovës. Të gjeturat kryesore kanë qenë se përderisa të hyrat ekonomike nuk janë rritë në tre vitet e fundit, shpenzimet për nevoja bazike janë rritur shumë. Për shembull, nëse flasim për shpenzimet në ushqim, përderisa në vitin 2021, 38% të ekonomive familjare i kanë shpenzu mbi 200 euro në muaj për ushqim. Në vitin 2023, ky numër i familjeve, ekonomive familjare, është rrit në 59.5%, pra që kanë shpenzu mbi 200 euro në muaj për nevoja ushqimore. Nga rezultatet që i kemi marë, kemi pa që 10% të ekonomive familjare në Kosovë janë më të varfra në vitin 2023 nëse i krahasoj me 2 vitet e më pashme. Po ashtu 16% të ekonomive familjare në Kosovë jetojnë në nivelin e varfërisë që i bjen 1.85 euro në ditë. Po nëse krahasoj me vitin 2021, ku ekonomi familjare që kanë jetu në nivelin e varfëris, pra 1.85 euro në dit, ka qenë 14.6%. Si pas rezultateve tona, në vitin 2023, niveli apo ekonomit familjare që jetu në nivelin e varfëris është 16%. Rritja çmimeve kanë diku negativisht në jetën, në mirëqenjen e tyre, për shkak që ju ka rrit niveli stresit, ankthit. Për vitit në vetë, në qëndronë, temi paka shumë e njëjtë, ndoshta kjo periudha e fund vitit ose periudha dimrit është një periudhë që e bën pak me urrit kërkesat, si për veshmbathje, si për ushqime, po ashtu edhe kërkesat për dru për ngrohje ose materiale për ngrohje, për arsye se na e dina që edhe mundësia për me punu ose me gjithë punë qoftë auditore, në këtë periudhë kohore është pak ma e limitume edhe ajo bën që kërkesat me ushqash pak ma shumë. Na prioriteti e për ngrave të cilat jenë krye familjare, jenë nanat vetme, ju e punë prioritet kësaj, dhe e kemi një grup të cakut, jenë personat e moshuar të vetëmum, pa për kujdesje familjare, kemi ndihmuar rreth 500 persona që ndihmojnë vazhdimisht, këto dy grupe i kemi prioritet, po pa përjashtu asnjëherë edhe familjet e tjera të cilat kanë nevojë. Kërkesat janë, themin, në gjitha komunat kemi raste të ndryshme, nuk është një komunë që është ashtu më e theksume, që ka raste shumë më shumë se sa komunat tjera, mirë po mund të themi që relativisht e njëjtë është gjendja në gjitha komunat. Kur ka në komunë, në familje caktuar ose diçka që komuna nuk mundet me mbulu me nevojat e tyre, me atë sa kemi në mundësi, po ashtu të ju falenderoj gjithmonë donatorëve, mundohemi që të dalim në ndihmë se cilës familje me atë sa kena kapacitet. Nuk isha thonë që po përmbushet plotësisht, mirë po nashta ato nevojat elementare po mundohemi që t'i gjindemi këtyne familjeve, për arsye se nevojat janë vazhdimisht në kërkesat janë në rritjes, që shë thash marë të në këtë pjesën e kësaj sezone, por nuk isha thonë që mundet me përmbush plotësisht. Inflacioni e ka rrit nevojën e familjeve me shpenzu më tepër për shpenzimin e zakonshëm që kanë. Okay? Do të thotë jetesa është bë më e kushtueshme. E tash, me qenë se jetesa është bë më e kushtueshme për shkak të inflacionit, atëherë vështërsit zakonisht prekin grupet shoqënore të cilat janë më fragjile, nuk kanë shumë akses në shërbimet, mundësit e ndryshme që i ofron sistemi bankar, për shembull, për kredi dhe të ngjashme, e kanë shumë të vështirë qasjen në transport dhe në mundësi tjera. Në anën tjetër, do të skema ndihme sociale në Kosovë që zhdihet, është tejet e kufizuar, mbulon vetëm dikon 25-30% të popullatës e cila gjendet zyrtarisht në, e cila gjendet në varfri. Do të thotë pjesa më e madhe të varfërve nuk mbulohen prej skemës së ndihmës sociale, për shumë vende kanë indeksim dhe ato automatikisht i përshtaten ndryshimeve në treg. Tash për shkak që mungoj kë indeksimi tek ne, shumë nga pagesat atyre skemave për shembull kanë mbetë të njëjta, përkundër se çmimet janë rritë.